Në lindje të llapit, aty ku dielli lind mbi tokë pjellore e male krenare, shtrihet Ballovci, një fshat i vjetër, i rrënjosur thellë në histori. Fshati është i vjetër dhe si i tillë përmendet në vitin 1455. Në atë kohë kishte pasur vetëm 16 shtëpi. Ky fshat bënte pjesë në grupin e vendbanimeve të denduara, ku jeta gumëzhinte, e njerëzit ndanin bukën e shpresën. Në ato kohë popullsia ishte e përzier, por rënja shqiptare ka qenë gjithmonë fryma që ka mbajtur zjarrin gjallë. Në mesin e familjeve shqiptare ndeshen edhe disa familje muhaxhire. Këto janë Mehanet, Zëbicët, Visokët, Toverlanët, Gjakajt, Maçastënët dhe Bunjakët. Të gjitha këto fshatra janë të Topolicës, përveç Toverlanëve, të cilët rrjedhin nga rrethina Prokuples. Të gjitha tjerat janë nga rrethina e Kurshumlisë. Në çdo prag shtëpie, mikpritja ishte ligj dhe fjala nder sushit kur për asnjë çmim. Fshati rritej mes fushave dhe kodrave, mes zhurmës së lumit dhe këngës së zojve, si një strofë e gjallë që s'rresht së shkruar historinë e vet. Por kur erdhi koha e flakës e gjakut, Ballovci superkut. U ngrit si shqipojnë mbi ty me trishtim. Bijtë e tij u bashkuan me UÇK-n për ta mbrojtur Kosovën, tokën dhe nderin e familjeve të vet. Disa u kthyen me plag, të tjerë mbetën në përjetësi, por emrat e tyre jetojnë në çdo frym të erës që kalon mbi këtë fshat. Sot Ballovci është më shumë se një vend, është dëshmi, kujtesë dhe krenari. Në çdo festë pavarësie, flamuri valon lart mbi kodra dhe historia përshpërit emrat e atyre që dhanë gjithçka për këtë tokë. Nga qielli, kur droni fluturon mbi të, Ballovci s'duket thjesht si tokë, por si dëshmi, si këngë, si amanet i brezave që deshën lirinë më shumë se jetën, si betim dhe si frymë e përjetshme e Kosovës son të ditë.